kam thënë vetes, dua t'i jap kuptim fjalës njësh dhe kryefermer. Është një kryefermer që ngrihet vonë. Ta ka nxënë gjumi, a? Mua? Se s'na çove. Një problem e ka, nuk zgjohet, e zgjoj. Ti rri te living dhe te salloni. Ju të dy lani dhe verandën. O Andrea, pse me la banjën dy herë kurse pasën la kurrë dhe sot dy herë? Tregon hapur atë inatin primitiv që ka. Por unë preferoj qysh di unë. Ndarja e punëve më duket tendencioze, ashtu pak me inat. Edhe unë nuk muj me ndryshu për ty me la sallon edhe kuzhinë dy herë në ditë. E bën apo nuk e bën, kjo është çështje personale e jotja. Unë diktator nuk do të tregohem. Ne nuk jemi skllevërit e tu që ti mund vendosësh me e la edhe 10 herë. Ka pasur ca kërkesa ekstra. Mua dhe Big Mamës do na bësh pak mëngjezin. Ja kujtova që nuk jemi fakirët. Nuk jemi shërbëtorët në zemra, jemi fermerë si gjithë të tjerët. Ka një ndarje të rregullt për sa i përket shtëpisë edhe te stalla. Erandi me Yllin do jenë te kafshët dhe Erand gjëja e parë sa të shkoni duhet nxirrni Ozin patjetër jashtë, edhe dhitë edhe dhe delet. Si kryefermer thanë që nuk do bëj asnjë punë. Se nuk është bërë para kamerave, s'pe kupton. Andrea është i ekzagjerum. Të vet disa herë për të njëjtin sen që e ke kry. Unë e kom pa mirë se në shaj, se flej me atë. Edhe dy ditë se në shaj, mas dy ditë dhe ta shaj. Edhe shumë nuk na intereson të jemi keq me njëri tjetrin. Që më mërdi, kingu vogël. Po dhe la, hajde një zogat e vegjël. Drekën do ta bëj ajo çupa, ti bëj mëngjesin. Jemi vetë organizuar mirë për me majtë pastërtinë. Do pastrojmë dhitë të gjithë kashtën. Po e kryen detyrën me hatër komplet. Unë i jap rol kryesor që të dali mirë, ai më jep me pastru, me kthy mrapsht, me ndërtu gjona. Pse deri sot nuk i ka ardhur menimi me pastru? Mirë atë më po pse me pastru vetëm unë e Erandi. Pasën e ka antipatin hala. Ta hapësh këtë, i hedh edhe bar. I hedh unë? Po. Se kam pasur me bo ushqimin e plaku, më vjen keq. Sot mu mi kalon, mi shti bukë vet, me bo bukën vet, Livingin me fshis me xhoker. Big Mama s'është kërkun. Konsideroje si kushte atmosferike, a kupton? Kur bie shi, bie shi. Qoftë se jeni pak veta, keni shumë punë. Elinara pastron lopën. Nuk kam rrojitur akoma s'kam shkarë ty vetëm te lopa. Kryefermeri sikletosur. I gjori. Do bëjmë punë do! Është njeri që nuk merr dot vendime. Detyra ime është që unë të të them dhe të të ndaj punën që ti duhet të bësh. Gjithë janë gjumë, vetëm fakirët në punë. Dale, po pse i ke vetëm ti apo? Po çdo gjë, më thy muze e bëj unë se s'ta bëjnë të tjerë. Si si gjetën një shoqe kësi? Shoqe? Po jam ka mua. Ka po ma, mirë, dakord, dakord, me ju zgjuar, po më. Pa i jap notën 9. Të lumshin duart, faleminderit. Për mua ka qenë shumë korrekt. Besoj e ka arrit me sukses. It's go, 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 go.